Të nderuar shikues, po vazhdojmë me rubrikën Biseda në studio, ku do të flasim me Artan Muratin nga KDI për punën e Kuvendit të Kosovës. Zoti Murati, mirë se erdhe në studion e RTK-s. Atëherë, edhe në fillim të këtij edicioni, paralajmërova që do të flasim në lidhje me punën e Kuvendit të Kosovës, duke marrë parasysh që sot kryesia e Kuvendit të Kosovës ka vendosur që më 17 maj të mbajë një seancë të rregullt, kurse më 23 dhe 24 maj do të vazhdoj të diskutohet me pikat e mbetura të cilat kanë mbetur nga seancat e kaluara, ku janë edhe interpelancat e kryeministrit Kosovës Ramush Haradinaj. Apo i bjen kjo që kjo legislatur më shumë po merret me interpelanca se sa me miratimin e ligjeve dhe të projektligjeve? Po, faktikisht edhe pse në mast, pra nëse marrim e shohim në total, nuk ka shumë ligje të cilat janë miratuar nga legislatura 6, megjithatë edhe deputetët e Kuvendit të Republikës Kosovës nuk është se kanë thirrur edhe shumë interpelanca për kryeministrin ose për ministrat e kabinetit qeveritar. Në fakt janë vetëm 6 interpelanca të thirrura, prej cilave 3 ende nuk janë realizuar dhe pritet të realizohen pikërisht në këto seanca të cilat kanë mbetur për të vazhduar, ose pikat e rendit ditës të cilat kanë mbetur për të vazhduar në të ardhmen. Megjithatë, përveç interpelancave janë ftuar edhe një numër i konsiderueshëm i debateve parlamentare, siç e kishim atë për shembull për rastin e mishit me afat skaduar, të cilin një problem i cili u shfaq në Kosovë në muajt e kaluar, ose debatin edhe për ndërprerjet e energjisë elektrike e kështu me radhë. Mirë po ka dhe interpelanca të tjera të cilat janë pritje dhe do të realizohen, pra kemi debatin për kontur global, pastaj për zhvillimin e korrupsionit në institucionet e vendit e kërkuar nga lëvizjave të vendosje e kështu me radhë. Mirë po në mas të madhe dhe interpelancat nuk është se po prodhojnë ndonjë efekt të mirë, pasi që ato po kërkohen për shembull muaj më herë, ndërsa po ju vije rradha të realizohen shumë më vonë, dhe kjo për shkak të mos procedimit të kërkesave për interpelancë në kohë. Kjo në mas të madhe varet edhe nga mbledhjet e kryesisë të Kuvendit, pasi që dihet që kryesia e Kuvendit është ajo e cila pasi që i pranon gjitha kërkesat, i procedon ato në seancë plenare, dhe kryesia e Kuvendit nuk është se ka mbajtur mbledhje të rregulla gjatë këtij viti. Shpesh herë këto mbledhje kanë dështuar edhe për shkak të mungesës së kuorumit, pra nuk ka pasur, anëtarët e kryesisë nuk kanë qenë të pranishëm në mbledhje atëherë kur është dashur që ato të mbahen. Mirë, kanë qenë disa interpelanca të kryeministrit Ramush Haradinaj, të cilat thuajse kanë mbetur tashmë për shkak të angazhimeve, siç kanë dhënë arshyetimin zyra e kryeministrit. Mirë, po më intereson ta di, a kemi ngecje duke marrë parasysh gjitha këto që i thatë në fillim të intervistës, a kemi ngecje sa i përket miratimit të ligjeve dhe projektligjeve në Kuvendin e Kosovës, nëse e bëjmë një krahasim të tillë me legjislaturën e kaluar, do të po flasim vetëm për 5 mujorin e parë të këtij viti. Po, pikë pari para se të flas për ligjet, më lejon ta theksoj që konsideroj që është një çështje e gabuar edhe e zotit Haradinaj apo dhe e kabinetit qeveritar, që një farë mënyrë të përcaktojnë edhe afate ose termine se në çfarë kohe të zhvillohen edhe interpelancat, pasi që dim që Kuvendi është punëdhënës i qeverisë dhe deputetët në çdo kohë kanë të drejtë aftojnë edhe kryeministrin po dhe ministra të tjerë, qoftë në interpelanca apo ata duhet të jenë prezent në punimet e Kuvendit, dhe konsideroj që kjo duhet të jetë një prioritet i qeverisë karshi Kuvendit. Pra Kuvendi duhet të respektohet. Sa i përket projektligjeve, deri më tani legjislatura 6 ka miratuar gjithsej 27 ligje, prej cilave 5 janë miratuar në vitin 2017 dhe 22 në vitin 2018. Për këtyre 22 ligjeve, shumica faktikisht janë ligje që dalin nga pakoja e agjendës për reforma evropiane, ose ERA, siç po njihet tash sfundmi, dhe para kësaj faktikisht Kuvendi ka qenë i bllokuar në mas të madhe për shkak të problemit me ratifikimin e demarkacionit, i cili ndikoi në një polarizim të skajshëm të grupeve parlamentare, ku mungonte edhe bashkëpunimi më i vogël sa i përket edhe miratimit të ligjeve tjera. Nëse shohim me legjislaturën e 5, kemi deklaruar vazhdimisht që legjislatura e 5 deri më tani ka qenë ndër legjislaturat më të dobta të Kuvendit të Republikës Kosovës. Megjithatë, në muajt e parë të funksionimit saj ka pas ndoshta një performancë paksa më dinamike nganjëherë sa i përket miratimit ligjeve, pra në vitin 2018 deri më tani ka vetëm 22 ligje të miratuara, kurse gjatë vitit 2015 për shembull kanë qenë miratuara gjithsej 41
29 ligje nga legjislatura 5. Në vitin 2016 kanë qenë 52 ligjet miratuara dhe ndoshta kjo legjislatura 6 deri në fund vitit mund të arrijë ose madje ta tejkaloj këtë shifër, mirë po për momentin po shohim që veç janë mbrapa dhe më jo efikase sa ajo e kaluara. Me një fjalë, po shihet që është një ngecje në sa i përket miratimit të ligjeve dhe projekt ligjeve, po ku ka më shumë ngecje në cilat komisione dhe nëse themi se deri në këtë moment, do të thotë në 5 mujorin e parë të këtij viti, kemi ngecje sa i përket punës ose miratimit të ligjeve dhe projekt ligjeve, ku është faji? Po, do të konsideroja që ka disa faktorë të cilët kur të mblidhen gjithë bashku në sjellin këto statistike. E para është se Kuvendi i Republikës Kosovës vazhdon të presë që nismat legjislative të vinë nga ana e ekzekutivit, pra 99% të nismave legjislative të projekt ligjeve janë të sponsorizuara nga ekzekutivi, qoftë nga zyra e kryeministrit, qoftë nga ministrit tjera përkatëse, edhe në rast se ministrit për shembull ose zyra e kryeministrit nuk e dërgon një ligj në kohën e parapara, atë normalisht do të shfaqen vonesa edhe tek komisionet parlamentare. Faktori i dytë është normal edhe mos puna e deputetëve të Kuvendit Kosovës. Ne kemi deklaruar vazhdimisht që deputetët nuk po janë efikas në punën e tyre dhe për më tepër këta deputet nuk është se po e marrin seriozisht edhe punën e tyre. Shpesh herë edhe mbledhjet e komisioneve parlamentare kanë dështuar për shkak të mungesës së quorumit, pra deputetët nuk kanë qenë në punimet në komisionet parlamentare, madje mos flasim për seancat plenare, vetëm në gjitha seancat plenare të këtij viti, pra të vitit 2018, ka dështuar votimi për shkak të mungesës qoftë të quorumit ose të mos pjesëmarrjes së deputetëve në votim, mirë po në listat e pjesëmarrjes, aty ku nënshkruan deputetët, çdo herë kanë figuruar më tepër se 90 deputet. Pra deputetët zakonisht janë nënshkruar në listën e pjesëmarrjes dhe ose nuk kanë marrë pjesë në votim, kur është dashur të votohet për projekt ligje, ose janë larguar më herët para se të vijë koha e votimit për projekt ligje të caktuar, dhe normalisht kjo paraqet edhe shkakton vonesa të më të tjeshme. Pra, siç po e vërejmë, jo vetëm Kuvendi ose jo vetëm deputetët janë përgjegjës, ndonse në mas të madhe përgjegjësia është pikërisht e ta, mirë po në ka raste ku edhe ekzekutivi nuk është se i dërgojnë projekt ligjet në kohën e paraparë dhe normalisht kjo shkakton vonesa edhe në punën e Kuvendit. E thatë edhe ju, po e kemi pa në transmetimet të drejt për drejta ku ka dështuar miratimi i shumë i një numrit të konsiderueshëm të ligjeve dhe projekt ligjeve pikrisht për mungesë të quorumit. E në anën tjetër nga monitorimi i Kuvendit që ju e bëni, po thoni që deputetët kanë figuruar në listat se kanë qenë pjesëmarrës. A i bjen kjo që deputet po vinë vetëm për të nënshkruar dhe për ta marrë një mëditje që ju takon në çdo seancë plenare? Po në fakt, kjo është edhe perceptimi cilin po e krijojnë deputetët, pra me vetë vullnetin e tyre, pasi që ndoshta deputetët mund të kenë vullnetin më të mirë për të punuar për vendin, mirë po kjo nuk po shihet në praktik. Dhe në bazë të dhënave të cilat mund t'ju jap edhe me datat seancave plenare dhe me numrin e saktë deputetëve që janë nënshkruar në secilën seancë, mund ta shihni edhe ajo vlerë ne kemi publikuar edhe përmes platformës Vota Ime, ku i publikojmë dhënat për monitorimin e Kuvendit, që faktikisht deputetët janë nënshkruar, por nuk kanë qenë prezent në vendimarrje, dhe kjo normalisht që po krijon perceptimin se deputetët po vinë vetëm sa për sy e faqe, sa për të nënshkruar, dhe normalisht kur nënshkruan atyre ju takon pastaj edhe mëditja. Një moment tjetër interesant, edhe kur vjen puna të nënshkrimit, kemi deputet që janë pjesëmarrës në më shumë se një komision parlamentar, ku janë pjesë më shumë se një komisioni parlamentar, dhe shpesh herë kur caktohen mbledhjet e komisioneve parlamentare, caktohen për shembull 2 mbledhje në të njëjtën kohë, ku i bie që i njëjti deputet jetë në 2 vende. Deputetët në disa raste shkojnë dhe vetëm nënshkruhen në njërin komision, ndërsa i vazhdojnë punimet në komisionin tjetër, edhe kjo normalisht me anë të nënshkrimit për pjesëmarrjen mbledhjet e komisioneve, edhe aty ju takojnë mëditjet e parapara për mbledhjen e komisioneve, dhe kjo normalisht që po krijon edhe po i pezëmaton edhe qytetarët. A i dashur të sankcionohen në fakt, a shkruan në ndonjë rregullore të Kuvendit Kosovës në lidhje me sankcionimin e deputetëve, sepse në një farë formë ata janë të zgjedhurit e popullit dhe normalisht që presin miratimin e ligjeve me interes për qytetarin. Po kjo është edhe problemi kryesor, konsideroj, sepse në rregulloren e punës Kuvendit, në rregulloren aktuale, nuk ka asnjë dispozitë ndëshkuese për deputetët cilët bëjnë veprime të tilla. Në fakt, rregulloria aktuale vetëm
specifikon se nëse një deputet mungon më tepër se 6 muaj në kuvend, tek atëherë mund të fillojnë procedurat për shkarkimin e tij, po jo nuk parashe asnjë dispozit tjetër ndëshkuese. Ne si KDI kemi bërë thirrje vazhdimisht dhe madje kemi ofruar edhe opsione se si do duhet të rregullohej kjo çështje me rregulloren e re, mirë po ende nuk është se janë pranuar këto rekomandime dhe nuk është se ka ndonjë dispozit të veçantë në draft rregulloren e re, e cila së shpejti do të hidhet për shqyrtimin e dytë ose për leximin e dytë në seancë plenare, dhe si duket mungon edhe vullneti politik për të bërë një gjatë tillë, pasi që kjo është një fenomen i cili po ndodh të gjitha subjektet politike, jo vetëm të subjektet në pozitë apo ato në opozitë. Keni pas takime me partitë politike të përfaqësuara në Kuvendin e Kosovës në mënyrë që këto modalitete që ju i keni ofruar të shtyhen përpara në mënyrë që rregulloria ku i sanksionon deputetët të vihet në renditës, apo keni pas takime me kryetarin e Kuvendit pikërisht në lidhje me këto modalitete? Faktikisht ne kemi qenë edhe pjesë të grupeve punuese për hartimin e draft rregullores së re dhe në parim deputetët normal, sidomos deputetët e Komisionit për Legjislacion, të cilët veç janë duke trajtuar edhe rregulloren e punës Kuvendit, ka një vullnet ndoshta nga ana e tyre për t'i futur këto dispozita, mirë po në përgjithësi edhe ata janë skeptik se këto do të kalojnë në seancë plenare ku do të votojnë të gjithë deputetët. Dhe pastaj kjo po kundërshtohet madje edhe në disa raste nga disa subjekte politike edhe për arsye politike normalisht, sepse ne ndër të tjera kemi konsideruar se si do të trajtohen rastet kur deputetët janë në sallë, mirë po nuk votojnë. Kanë quorum atëherë në kuvend për të votuar ose jo? A paraqet quorum vetëm pjesëmarrja fizike apo quorumin e përbën fakt se sa persona do të votojnë? Ne ndër të tjera patëm propozuar që nëse deputetët janë në sallë dhe nuk votojnë, atëherë votimi i tyre të llogaritet se me automatizëm si abstenim në mënyrë që mos të bllokohet edhe procesi i votimit dhe të mund të shkohet përpara, mirë po edhe kjo në një farë mënyrë ka hasur edhe në pikpyetje nga ana e disa deputetëve ose grupeve parlamentare, të cilët megjithatë kanë deklaruar se do të vazhdojnë ta shqyrtojnë, mirë po ne nuk kemi parë ndonjë rezultat konkret rreth asaj, rreth inkorporimit të këtyre rekomandimeve në draft rregulloren e re të Kuvendit Kosovës. Problem ta miratojnë një rregullore ku do ta sanksionojnë vetveten. Normalisht kështu po i bjen. Atëherë zoti Murati, folëm në lidhje me në një farë forme me problemet e Kuvendit Kosovës për fund, po më intereson me ditë çka është ka funksionon në Kuvendin e Kosovës, se gjatë këtyre minutave dhatë shumë vrejtje kritika në lidhje me mospunën e Kuvendit Kosovës. Po në fakt gjitha këto vrejtje janë vrejtje të bazuara, të cilat i dinë edhe vetë deputetët e Republikës Kosovës dhe madje i specifikojnë edhe vetë qoftë në zyrtarisht, qoftë në takime jo formale, ata veç e dinë se me çfarë ritmi është duke punuar Kuvendi i Kosovës, pra në përgjithësi është duke u zhvilluar puna të mirë, po kur vije punat e rezultatet përfundimtare, nuk është se ka ndonjë rezultat kënaqshëm me të cilin do të mund të mburreshim. Normalisht sa i përket transparencës parlamentare, Kuvendi i Kosovës është shembull për institucione tjera në vend, sepse me të vërtet është më transparent se sa institucione tjera, për shembull ministrit ose institucione tjera të vendit, mirë po megjithatë mbetet mbrapa sa i përket realizimit punës. Nëse më lejoni, do t'ja tregoj edhe disa statistika të cilat i kemi nxjerr nga monitorimi i punës të Kuvendit Kosovës, pra deri më tash janë bërë gjithsej 30 seanca, prej cilave 18 kanë qenë seanca plenare, 9 seanca të jashtëzakonshme dhe 3 seanca solemne. Shumica këtyre seancave nuk janë kryer në ditën e paraparë, mirë po kanë vazhduar edhe në ditë të tjera për shkak të stërngarkesës me pika të rendititës dhe mos pasis quorumit, daljes deputetëve para kohë kështu me radhë, nuk janë arrit të përmbyllen brenda një dite. Madje komisionet parlamentare janë mbledhur gjithsej 257 herë, pra ka pas një numër të mirë të mbledhjeve të mbajtura nga komisionet parlamentare, ku 37 herë i kanë ftuar edhe ministrat e kabinetit qeveritar në raportim, për të raportuar. Sa i përket cilësisë raportimit, ka pas raste ku raportimi ka qenë me të vërtetë i mirë dhe edhe ministrat kanë ofruar informatat nevojshme për deputetët dhe deputetët kanë bërë pyetje të mira, mirë po ka pasur raste ku ministrat janë thirrur vetëm sa për sy e faqe dhe kanë marrë ndonjë pyetje përkthjellëse ndoshta nga deputetët, sidomos të subjekteve të njëjta politike të cilat ata ju përkasin. Madje kemi 159 pyetje parlamentare gjithsej,
pra një mekanizëm për ta mbikëqyrë qeverinë, po i cili nuk është duke u përdorur nga shumica deputetëve. Fakt nga ajo çka kemi bërë, nga ajo çka kemi ulëmtuar ne, rezulton se vetëm 45 deputet kanë parashtruar pyetje parlamentare, pra 75 deputet ose 62.5% e deputetëve asnjëherë nuk kanë parashtruar asnjë pyetje parlamentare. Në këtë aspekt më së miri qëndron grupi parlamentar i lëvizjes vetvendosi me 52 pyetje, i përcjellur nga LDK-ja me 45, grupi deputetëve të pavarur me 25, PDK me 21 e kështu me radhë, dhe çuçi thashë edhe më herët ka pasur 6 interpelanca pra në thirr, prej cilave 3 do të realizohen edhe në ditët në vazhdim. Pra në përgjithësi, ndoshta nëse i shohim numrat, janë numrat cilët mund të jenë shpresdhënës, ndoshta do të realizohet diçka më mirë gjatë muajve në vijim, mirë po deri më tani më tepër Kuvendi ka kryer punë sa për statistika, mirë po nuk ka qenë diçka përmbajtësore me cilën mund të edhe të mburremi. Edhe kjo dëshmuar fakt edhe me raportin për Kosovën nga Bashkimi Evropian, po me raporte tjera. Zoti Murati, faleminderit për kohën që ndat me shikuesit e televizionit publik të Kosovës. Faleminderit për juve. Të nderuar shikues, kaq kishim për sot në RTKLive, e ju mos harroni të qëndroni edhe më tutje me ne, sepse do të lidhemi tani drejt për drejt me Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, ku po diskuton për raportin 3 mujor për Kosovën.